Luftat Brofa ka përvojë në zgjedhje, e din çka lypin qytetarët. Jo, flasim për plan programe Deputetët s'e lexojnë kurrë, le po të atë më bëhet. Po për deputet, për deputet nuk dyshojnë që nuk e lexojnë. Po mendon si këta të vendit lokale lexojnë. Po valla, i dash si na që lexojnë më shumë se ata që janë aty. Pas Gjilanit që përmend nga Bleroni që mundet me lujt rol diaspora, sheh ndonjë komunë tjetër? Jo, nuk besoj që ka me lujt rol diaspora në ndonjë komunë tjetër. Gjilani ka mundësi sepse është shumë afër, përndryshe në komuna tjera nuk besoj. që ka mundësi. Edhe pse vota e diasporës do të konsiderohet si një votë shumë e rëndësishme, edhe po pse jo për për kryetar të komunës, por në nivel qendror, hajde në mënyrë hipotetike. Ça me ma zgjedh mu një mërgimtar me gjithë respektin pi Anglisë ose pi Ai Zvicrës. mërgimtari vjen e kalon një kryetar që as jeton këtu, as kurgjo, po, e ka një shtëpi një banesë, po është një herë 6 muaj një javë dhe që atë si është taksapagues, është taksapagues. Pagun taksë, e ka një shpi, ai, E nderuar, si pagun taksa pagus, cila taksa pagun? Të banimit ato, po flas për ato që vjen, rrin 2-3 muj, ai rrin. është një kontribut i vogël. Përveç kësaj nuk do t'ja mohu mërgatës drejtën e votës atë mendimit. Për çfarë arsye me ja mohu mërgatës drejtën e votës? Edhe që kjo ka TVSH, që është Po, po, e dim ta që gjithçka ka TVSH. 10% e ka tatim fitim. Po. Do dhe nëse flasim për taksa, ata paguajnë taksa Do të diku 10 fish më pak se sa po, qytetarët. Po, në rregull, po pse m'ja mohu drejtën e mërgatës? Nuk është që ai mundet me ta vendos. Po nuk ta zgjedh, po nuk ta zgjedh. Se prej Gjermanisë, ose prej Suedisë, që po, po, Gilan veç që ka fitu, a shumë pak përqindje shumë e vogël. Vendosja jeton ty s'bën me votu diasporën. S'është vendosja pikërisht për të. Unë po flas për votë, po flas për votë, pse mos me pas drejt me votu mërgimtarët. Hajde nivel qendror, okej, po nivel komunal, pse me vendos, pse me ta zgjedh ty kryetarin, është po nuk ta zgjedh, nuk ta zgjedh po se ti e ke. Po Gilan që po po është ai veç ka fitu, po, po është 0 pikë shumë një përqindje shumë e vogël, po nuk e vendos. Një mërgimtar si s'jeton aty. Ani se të shumë komuna që janë ma larg apo Po pse me ta vendosim një Po, po që të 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 ta shohim Po pse me ta vendos po një mërgimtar? Po është pa lidhje. Pse mos me ta vendos? Ai është qytetar. No sens me ta vendos kur s'jeton ai këtu. As i din se ka çka bëj këtu. Lëshon aty, Tu pi çaj aty me kikirika, opa, filoni, Me kjo ju pëndime. Po nuk ta vendos, ai, ti ke me vendos prapë. Kryesore, është vota e qytetarit në Kosovë. Pyetje hipotetike. Nuk ta vendos, të lutem. Fundit prof. Nuk ta Fundit prof. vendos. Po. Nuk ta vendos. Pyetje hipotetike, më doket. Pyetje hipotetike, si mundet me vendos një një person nga mërgimi se si m'u shkollu djali im, ku ai djalin e vet, fëmijën e vet nuk e shkollon këtu hiç fare. Hajt lutem. Po, ka që e ka shkollu. Ata vendosin, e keni parasysh. Unë e njoh shumë mërgimtar. Impakti i këtyre njerëzve, bile tash unë shyqyr si s'vetna. Se unë krejt deputetëve, të cilët nuk kanë fëmijë, ata të cilët po, nuk i shkollojnë fëmijët këtu, i kisha thonë na diçka, ju, çka ka të bëjë me arsimin, kisha thonë, s'kini drejt me votu. Ja, në këtë pjesë...